Komisioni Ligjeve ka rrëzuar dekretin e Presidentit Ilir Meta që ktheu për rishqyrtim ligjin për bashkëqeverisjen dhe e miratoi atë pas një ndryshim. Këshilltari ligjor i Presidentit Meta Bledar Dervishaj argumentoi se problemi i këtij projektligji është mbivendosja e kompetencave dhe centralizimi i pushtetit. E ka humbur kresisht den mbi parimet kushtetuese, edhe pse kjo situatë e tillë ekziston, ishte detyrë dhe është detyrë e Kuvendit të Shqipërisë që të distancohet nga kjo ndjesi dhe Kuvendi nuk duhet ta miratonte këto dispozita me këtë përmbajtje, por duhet të jushte udhequr nga respektimi parimeve kushtetuese, të shtetës së drejtës, ndarjes dhe balancimit pushteteve, të autonomisë pushtetit vendor. Ndërsa Ministri e Shtetit për Marrëdhëniet me Parlamentin Elisa Spiropali, që është edhe nismëtare e këtij ligji, tha se bëhet fjalë për mekanizma alternativ dhe jo zëvendësuese me institucionet e tjera. Në ligj nuk ka as kundërshti, as mbivendosje me parashikimet e kodit dhe përjetoj nuk cënohen as parimet dhe dispozitat kushtetuese të përmendura në kundërshtin e presidencës. Deputeti i opozitës Oert Bylykbashi e konsideroi shfaqje të arrogancës nga ana e majorancës miratimin e ligjit pas një ndryshim, ndërkohë që kreu i shtetit kërkon rishikimin e tij.